Miqtë mi, mirëdita dhe mirë se erdhët në transmetimin tonë të drejtë për drejtë. Si çdo mesdi, do jemi në shoqërinë e emisionit Me Zemër të Hapur, ku ditën e sotme do të flasim për një ngjarje aktualiteti. Është një nga temat që ne kemi startuar sezonin e ri televiziv, është pikërisht data 31 gusht, ku Melisa Trëndafili digjet me benzin nga ana e bashkëshortit të saj. Ajo ishte larguar prej disa kohësh nga shtëpia dhe jetonte tek nëna, dhe kishte vendosur të bënte të gjitha procedurat për të nisur divorcin ligjor. Kishte shkuar, kishte takuar një avokat, për shkak të pushimeve të gushtit, avokati kishte shtyrë kërkesën për ta depozituar në gjykatën e Korçës. Dhe në fakt, mbas ngjarjes, gjykata e Korçës ka reaguar në një lajm ekskluziv për kolegen Lorena Kodra, e cila është gazetarja jonë në qytetin e Korçës. Ka marrë fund arratia e 45 vjeçarit Bledar Trëndafili, do ta risjellim në vëmendjen e teleshikuesit ditën e sotme, sepse intervista ekskluzive që kemi startuar këtë sezon televiziv ka qenë e vllajt. Melisa nuk ishte në gjendje të fliste për shkak të plagëve të marra në qendrën spitalore universitare Nën Tereza në partin e Djegjes, i ka qëndruar nëna pranë i gjithë stafit, të paktën sipas deklarimeve ekskluzive që vllai ka bërë për emisionin Me Zemër të Hapur. Megjithatë, askush nuk e di se çfarë po ndodh me Melisën dhe me familjen e saj. Melisa dhe nëna e saj kanë vendosur ditën e sotme të thyen heshtje pas arrestimit të Bledar Trëndafilit. Po kush e ka lokalizuar Bledar Trëndafilin dhe kush e ka kallëzuar në polici? Pse policia kishte marrë disa herë të dhëna konfidenciale në lidhje me vendodhjen e Trëndafilit dhe pse nuk e arrestoi të këtë të fundit? Të gjitha këto do t'i diskutojmë vetëm pas pak në një lidhje të drejtë për drejtë me familjen e Melisa Trëndafilit. Ajo ka lënë ambientet e spitalit në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, prej disa kohësh është në Korçë në kujdesin e mamas së saj. Ndjekim fillimisht atë që prezanton kolegja ime Anila Akmataj nëpërmjet insertit, deri kthehemi në studio. Ngjarja e rënd ku Bledar Trëndafili hyqi me benzin bashkëshortën e tij Melisa Trëndafilin tronditi opinionin publik. Në një interviste ekskluzive për redaksinë e emisionit Me Zemër të Hapur, vllai i Melisës dha detaje nga jeta familjare dhe bashkëshortore. Ai zbuloi detaje nga martesa e çiftit Trëndafili, si dhe vendimi i së motrës për t'u ndarë. Ai u shpreh se vendimi për t'u ndarë erdhi kur Bledar Trëndafili e braktisi të shoqen në Tiranë me dy fëmijë të mitur dhe nuk i hapte as telefonin. Vllai shpreh se ata kishin gati një vit të ndarë. Ai thjesht e ka braktisur dhe ka ikur. Ai e ka lënë në Tiranë zhdukur pa i hapur telefonin, duke e lënë me dy fëmijë me borxhe, pa 1000 lek për të marrë një copë bukë për fëmijët. Kam qenë unë që e kam ndihmuar. Mamaja, kemi marrë sendet nga këtu dhe kemi dërguar në shtëpi. Kemi mbyllur gjërat e tij. Ai e ka bërë edhe herë të tjera. Ky vendim nuk u prit mirë nga i shoqi, i cili e kërcënonte çdo ditë dhe i thoshte se nuk e ku shkon, sa jap divorcin. Motra vendosi i të ndahej, i thoshte më lëre hatë të vazhdo jetën me fëmijët. Ai vazhdonte ta telefononte, duke u shprehur se ti nuk e ku shkon, unë nuk largohem nga ty dhe sa jap divorcin. Çdo ditë duke e kërcënuar, gjente mundësinë ta telefononte gjithkohës. Motra kishte marr avokatin për t'u divorcuar. Ditën e sotme nëna e Melisës i jep detaje pas arrestimit të Bledar Trëndafilit. Ndiqni emisionin. Detajet të arrestimit të 45 vjeçarit Bledar Trëndafilit do të na i tregoj vetëm pas pak zonja Ana, e cila ka pasur një bisedë shumë të gjatë me mua personalisht, edhe me kryeredaktorin e emisionit Me Zemër të Hapur, Anila Akmataj. Është një nga rrëfimet e saj më tronditse, pasi ashtu si që themi edhe ne shqiptarët, çudia më e madhe 3 ditë zgjat. Por çfarë po ndodh pikërisht me 31 vjeçarin, me Melisa Trëndafilin, ku ndodhet aktualisht ajo dhe a ishte familja e Melisës, nëna e saj, por dhe familjarë të tjerë, të cilët çonin vazhdimisht vendodhjen e 45 vjeçarit Bledar Trëndafili dhe policia e ka lokalizuar më në fund, pasi ka bashkëpunuar familja e Melisës se ku ndodhej, sepse për policinë Bledar Trëndafili asnjëherë nuk lokalizohej. Unë dua të përshëndes në këto momente zonjën Ana. Zonjë Ana, përshëndetje. Përshëndetje, Anila.
Jam e visi, ndërkohë që kolegja ime Anila ka telefonuar me ju, por edhe unë vetë personalisht kam bërë një bisedë të gjatë për para se të hynim në transmetimin e këtyre minutave. Përshëndetje. Përshëndetje, zonja Ana, jemi së bashku për të folur pikërisht për ngjarjen e rënë të vajzës tuaj. Unë e thash, në Shqipëri çudia më e madhe 3 ditë zgjat. U rikthye në vëmendjen e publikut arrestimi i Bledar Trëndafilit pas vendodhjes që ju i dhat policisë, apo jo? Pa. Si ka ndodhur arrestimi i tij? Kishte erdhë në kohë që dje, dhe kishte shkuar të familjet motrës për të ustreuar mbas, dhe nuk e di. Pa. Më kam telefonuar njërës që më njohi shkumizë dhe më thonë që është e shpia duke bërtitur dhe duke shkallmuar derën aty. Dhe unë që kam qenë në oborin e shpisë dhe kisha në fakt policinë afër që më shoqëron të këto dy javë që jemi në shpi, shkoj të ata dhe i them që zotrinë e kini në kohë që i thash, mund ta kapni, se në qoftë se kapni dhe këtë radhë i thash, atëre i bjesh ta kapin vetë. Po? Por reagua shumë shpejt dhe pikrisht e kapën të lagja e të motrës të vetë. Drejtimin mbase e kishte shtëpia tonë, mbase të shkolle fëmijëve, nuk e di, po syqysh e kapën dje. Mirë, do doja zonja Ana të flisnim pak, sepse ju e keni ndihmuar vazhdimisht policinë me vendodhjen e Bledarit, apo jo? Patjetër. Numri vetëm që ai njeri mbante mend ishte numri vajzës dhe jo më kot e la në numrin të ishte në funksion, sepse dhe mund t'ja kësha mbyllur. Dhe e merte shpeshe në telefon dhe lokalizonim numrat, po problemi ishte që ai merte nga numrat e utarve në rrugë në Tirana. Merte me numrat ndryshëm dhe për t'arësye nuk e lokalizon të dot policia. Plus që kishte ndryshuar dhe pamjen, maskoeshe, fshieshe. Kurse ditën që ne kemi dalë nga spitali, kemi erdhë në Koçë, ai paraqitet në spitali i Djegjes. Po? Ku kishte folur me rojen dhe i thot, jam vllai i Melisës, mund t'i atakoj, dhe ai roja i thot, po ato kanë lënë spitalin dje, kanë dalë. Një gabim që bëri roja në fakt. Kur e dinte... E qartë. Bëri ka gabim fatal. Kam lajmëruar policin direkt, po dërsa shkuan ata, ai u largua se kishte që me bicikletë. Kam folur dhe personalisht a ditë mate. Më ka thënë Ana, kam erdhur të shikoj me listën, po juve kini dalë. Jo, i thash, nuk kemi dalë. E kini eva, kuptohet. I thash, jemi në pavion tjetër, i thash, po do zbresë unë tani të marë. Më thot lavë buri, i thot, nuk do më gënjesh, jo, i thash, unë lavë buri. E mbaja në fjale, sa të vinte policia. Po e kuptoj dhe u largua, i ku shumë shpejt, nuk e kapën do. Do me dhënë qitë momë, kemi qenë ne ata që kemi referuar policisë. Dhe ndodhje dhe ku ishte, ku flinte, dhe ka gjetë djali dhe vendin ku flinte, e roba që kishë veshur, që ishte ndruar, të gjitha. Po, e kuptoj, zonja Ana, në fakt është shumë e çuditshme që çfarë ka ndodhur në QSUT, sepse unë vetë personalisht së bashku edhe me kolegen tim Anila Akmataj kemi qenë në pavionin e Djegjes në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, dhe aty roja e kryente më së miri detyrën e tij. Të paktën edhe me ne gazetarët, por edhe me ju familjarët. Por që nga bërë gabimi, sa po ju jeni larguar nga pavioni. Po, aty tre roje ishin disej dhe të tre roje kishin foton e ti për para dhe dinin që vajza kishte vetëm dy vlezër. Qartë. Do me thënë një vllata, asaj moshe dhe nuk ishte paraqitur dhe ne kishim lajmëruar që vetëm ne jemi familjarët që mund të ymbet të dalim. Shiko, me ndonë zonja Ana se çfarë mund të kishte ndodhur në qoftë se ju do i kishit qenë brenda? Po, shfar së shko në mendje, do me thënë sa e ka gjithën edhe me mua, sepse e ka vetë me vajzën, e kuptonë, e ka dhe familjen time, sepse kemi marë kërtënime të shpeshta. Po ju, me Melisën e kuptojmë se qfar mund të ketë, po me ju vetë personalisht qfar ka? Ka, sepse ne nuk e kemi planuar nga fillimi, kjo që ata eriton të së shumëti në 30 vjetë, por dhe pjesa është pse e mban ti në shpi. Do me thënë ti e fajtore që e mba në shpi. Pra, një nën që përkra të bie në momentet të vështira, është gjithmonë fajtore. Po, fajtore sepse ti duhet të ndirësh nga shpia që ajo të ketë nevojnë time. Kështu të ishte ai. Dhe unë që i kam thënë, zotrima kësio ti, nuk ta kam rëmbyer unë. Po. E sole, ti në këtë gjendje, unë do ushej të mi dhe do ushej vajzës, do s'mundi le rrugëve.
E qartë, e qartë. Gjithsesi, mund të kishte ndodhur ndonjë katastrofë tjetër nëse ju do ishit gjendur brenda atij pavioni, por dhe informacioni që Roja ka dhënë është i gabuar dhe unë do ta flas pak edhe me të ftuarit e mi. Unë e thashë në krye të herës zonja Ana sepse më ka prekur intervista dhe biseda e qartë që kam pasur me ty përpara se të hynim në transmetim të drejtë për drejtë në orët e para të mëngjesit të sotëm, çudia më e madhe në këtë Shqiprin ton, vetëm 3 ditë zgjat. Tre ditë të para, pastaj harroj diçka. Megjithatë, unë e thash në fillim të këtij sezoni televiziv, unë e kam startuar me rastin e vajzës tënde dhe me intervistën ekskluzive të Marcelit, të djalit tënd. Dhe kam pyetur në fakt edhe për fëmijët, sepse nga 31 gushti që ka ndodhur një ngjarje, edhe deri në momentin që ne kemi bërë emisionin e parë për këtë rast, nuk e di, domethënë fëmijët duhet ishin marrë në mbrojtje, pagesat tuaja duke qëndruar në hotel, ti bashorti jo, dy fëmijët e tu, por edhe dy fëmijët e Melisës ishte pa përballueshme, apo jo? Pa përballueshme, 7 veta ishin në mes Tiranës dhe mërë. E qartë. Megjithatë, kalvari gjatë i problemit nuk fillon në momentin që ka ndodhur e gjithë tragjedia juaj, por në momentet që ju po përjetoni aktualisht. Akoma, do me thëmë dhe nuk di sa do zgjasin. E qartë. Sepse vajza nuk është natë status të amit të qojtë, të thotë mbarovi gjithë shka dhe unë do vazhdoj jetë normale. Vajza akoma është e shtrirë, vajza akoma është e smur, do me thënë do zgjasi dhe disa muaj nuk e dim akoma, kështu që problemi dhe kalvare tona vazhdojnë... E qartë. E qartë, zonja Ana, letë flasim pak për situatën aktualet tuajën. Fillimisht, e nisim me gjendjen shëndetësore dhe emocionalet me Lisës. Si është ajo aktualisht, flasim? Gjendjen emocionale, dhe me thënë nga ana psikologjike është godza e rënduar, ka marrë psikiatër në shtëpi, dhe me thënë që ka marrë dhe mjekimin që vazhdonë. Përsa i përket mjekimeve të tjera është full, dhe ka nevoj për antibiotikët, për gjitha vitaminat, për gjitha, plus që kemi dhe mjekimin e plagve, sepse është në sipërfaqe godzat madhe, nuk është të mjekoni gisht, është dhe kjo pjesë, se vajza mjekohet çdo ditë, dhe në këtë situatë, do me them, të gjithë shka e kemi personale, speza personale, gjithë shka mjekohet nga... Atër, si u la nga autoritetet e qëndrës spitalore universitare vajza juaj për të shkuar dhe për të marrë këtë mjekim? Se nuk e përballonim dot, zemër. Nuk e përballonim dot. 7 veta në Tiranë, nuk mund ta përballonim. A, ishit ju që bët këtë kërkes? Po, kam firmosur në spital, po. Pra mjekët nuk donin të alinin? Jo, absolutisht. Pra, edhe në bastirjeve tona, ju nuk ju është afruar asin lojndima? Jo, asgjë. Unë kam marrë vajzën, i kam thënë doktori do dalë, se fëmijët ngjelen të shtrehuar në për hotele, u shkatruan, vajza ishte shumë keq nga ana emocionale dhe sa është mbase në shtëpi, nuk e që në pranit të fëmijëve, mund të ndjehet më mirë, gjë që nuk ndodhi, sepse ajo rëndoheshte dita ditës, aty u detyrova mora dhe një psikiatër të dytës, se në spital ma ofruan, nuk mund ta mohoj. Dhe kam marrë mjekim tjetër, sepse vajza rëndoheshte dita ditës. Aty kam firmosur që kam dhirë vajzën. Ishte e pa mundur. Nuk të shkoja më tutje. Në bjetesa juaj, me të gjitha shpenzimet, prej 7 antarësh, ishte e pa përbalueshme. E pa përbalueshme. Po ashtu edhe shpenzimet e vajzës tënde gjatë momentit të shtrimit të saj, duke marrë edhe një psikiatër të dytë, sepse gjëndje e saj rëndohi. Fëmijët, sepse kam bërë një thirje nga kjo studio, kishin nisur vitin shkolor dhe askush nga fëmijët nuk frekuendon të shkollon. Asë njeri, po. Ju ishi të gjithë në rrezik, edhe për shkak të arratisës së Bledar Trëndafilit. Po, dhe masi e morën vesh ishte edhe në Tiranë, ishte akoma dhe më keq. Pastaj u detyrua ma 2 javësh, marrin fëmijët dhe i sillim në kort. Kur morin vesh që është ai në Tiranë, i sollëm në kort. 2 fëmijët e vegjël të Melisës i kam çuar në fshat, për 1 javë i kam fshehur në fshat. Vajzën time që është 12 vjeç e kam çuar te një shoqe, djali që është 18 vjeç e kam çuar te një shok. Po. Dhe aty u të përbe gjithë familja dhe Melisa rëndoheshte më tepër nga ana psikologjike. Qartë, kush ja u dha informacionin që Bledar Trëndafili ndodhej në Tiranë? Mori vetë telefon, mori vajzën. Pra, guxonte dhe merrte? Guxonte, merrte, kërcënonte, vazhdonte, po. Edhe në përmjet, brënda spitalit vetë Melisën e ka marrë në telefon apo vajzën? Po, e merrte vajzën në telefon, se ishte i vetëmi numër që dinte.
E qartë. E mori dhe kërë lokalizua numri, i kishte edhe nga stacioni trenit. Aty kuptuam që ishte në Tiranë. Merte dhe i se ishte Samir Tabera, po të njëjtë në veprim do dhe me familjarët tanë, do të djek të gjallë në shpi, do të zhduk të terve, do me thënë dhe kjo në atë gjendje psikologjike që ishte, vetëm rëndoheshe. E qartë. Po numri s'mund të eqnim se ishte i vetëmi... Komunikim për të kuptuar se ku ishte. Ku ndodhesh ai? Prandaj dhe u shkëputëm nga Tirana erdhëm në Korçë. Pastaj. Pa ndryshuar gjendja emocionale e Melisës, zonjana, ka ndryshuar pak. Tani pak më ndryshe, mas mjekimit, pak më ndryshe, po kemi pjesën tjetër akoma në vështirësi, pjesën e kofshëve, do me se në digjen ku ka pësuar Melisa. A ka rënë rehat shpirti saj me marjen fund të arratisës së Bledarit? Po, me këta u qetësua jashtë mase dje, jashtë mase, sepse o që mjë prikë të madhe, sepse a i se ishte do kaloj të shpia, ne jemi në shpi private, ka ti pare, do hetë një shishe kështu, do hetë një bombë kështu, do t'ju vrazë, do t'ju bej, kishte shumë kërcënime të tila që ne, me thëmë të drejtën, jo se frikën e kishim të zemi të drejtën reale, po më shumë trembeshim për fëmijët e ta për vete, se kuptohet gjithmonë pisa, fëmijët ishin të shpërndarë në përshkolla, unë dje i kam ledhur fëmijët, nuk e diz në sa, me shpejtësin e erës në 10 minuta kam ledhur gjithë fëmijët në shpi. Për 10 minuta? Sa mora vesh? Po. Që është në kohë që kam ledhë fëmijët, urgjent, dhe imagino të atë trauma i shkaktojnë fëmijëve. Shiko, ti e një nënë heroin dhe një grua heroin, për shkak se edhe duhet lokalizohi se ku ishte ai dhe merri informacionet se ku ishte Bledari dhe duhet të mbledhësh fëmijët, por njëkohësisht edhe duhet kujdesesh si nëna për vajzën, për Melisën ti jesh një suport emocional edhe për të. Megjithatë, ne kemi folur me Marcelin edhe për një intervistë që vetë Melisa, por të paktën edhe ashtu si që shprehu Marceli dhe ju, i është vjedhur në një farë mënyre, sepse ajo nuk ka qenë fare në gjendje. Ju thoni emocionalisht është përmirësuar gjendja e Melisës. Në pjesën e dytë të këtij emisioni unë do mundohem të flas pak me të, por të gjitha këto halle ana si përballon. Me vështirësi. Me shumë vështirësi, jo me pak, me shumë. Si mund ta bësh ti vetme? Mundem, por nuk e di deri në çfarë pikje, se dhe unë njeri jam. Ku i gjen forcën? Unë jam një nënë që shikoj vajzën dhe plagët e saj çdo ditë, nuk është e lehtë për mua. Unë që deri nuk shikoja dot një gisht, por mundohem ta shikoj plagën e vajzës çdo ditë, vetëm për të qëndruar afër, sepse do ajo që ti jem afër saj. Ku i gjen forcën, Ana? Ku i gjen forcën? Se gjithsesi nga ne do ishte dorëzuar. Ma ka dhe në zotin mbasë më ka bëkaq të fort, nuk e di, po di një gjaj që kur të shërojt me Lisa, unë nuk do jem kjo që jam. Atere mbasë do këputem, këta e theme me shpirt. Jam bërë shumë e fort të vetëm për fëmijët, për këta, sepse kam shumë nga kjetë në kuris dhe të rrimisht duhet jem unë ajo që duhet imbajt të gjithë. Qfarë thonë mjekët për plagët që ka me Lisa në trupë, a janë drejt për mirësimit? Ka jo, ka rrugë të gjatë. Ka rrugë të gjatë, vetëm ka rrugë të gjatë. Për mirësimi është nga daltë? I nga daltë, po problemi që ndronë sepse janë plagët të dhella që janë grade trejtë dhe duan ko rekuperimi. A flitet ndoshta në basë rekuperimit edhe për shëmtim që të lënë plagët dhe sidomos grada e trejtë? Jo, më kam folur. Për një plastik ndoshta? Nuk më kam folur. Di që dikush më ka thënë që duhet shesësh në një tokë dhe të vishta bësh këtë gjë. Nuk më ka folur njeri për të të. Qartë. Ana, e mbyllim këtë pjesë të parë të intervistës, mos u largon nga kjo lidhje drejt për drejt, lançojmë publicitetin e parë dhe rikthehemi jo vetëm me Anën, por edhe me disa fjalë të Melisës, në qoftë se ajo do të ketë dëshirë, nënën e ka pranë dhe gjendja e saj emocionale që ka përmirësuar, të paktën të kemi mundësi të flasim drejt për së drejti me të. Menjëherë pas hapësirës publicitare. Në basë hapsirës e parë, publicitari jemi drejt për së drejti në studion e emisionit me zemër të hapur. Vazhdojnë në qëndronë këtë lidhje live nga Korça, zonja Ana, nëna e Melisa Trëndafilit. Zonja Ana, më dëgjonë? Po, të dëgjonë. E ka Melisën pranë, mund të na flasi disa fjalë? Po, ta kaloj. Po. Melisa? Përshëndetje. Përshëndetje dhe ashurësie? Po, ashtë, mundohesh. Mundohesh. Nuk e di si janë fëmijët? Fëmijët janë mirë.
i ke për para syve tani? Ja, i djali është në shkollë, vajza është në dhomë për luan. E qartë. Mban mend çfarë ka ndodhur me 31 gusht të dashur? Po. Çfarë ndodhi? Po dilja nga puna, ishte ora 4. Dhe sa po futa në, si që janë rrugicat e Korçës, do me thënë, sa po futa në rrugic, ishte rruga Bosh, vetëm unë isha. A i më vjen, më del para, nuk më foli pare. Dhe e kështë fshe u shishe në gjithë, do me thënë, nuk dukeshe. Edhe unë i fola, i thash, hajt, t'ikim, flasim diku, i thash, shkojmë në Lulishte. Prit, prit, më tha mua, më kapi duar, më dhëri shishe nga gjepi, më hoti direkt benzinën, më vëri zjarin dhe i ku me vra. E qartë. Melisa, kështë e tentuar më parë bledari për të takuar, për të ullur, për të folur? Po, do me thënë, kemi vind, do me thënë, ai një ditë më përpara, e erdi në Korçë, se ishte në Sarandë që punonte. Po. Një ditë më përpara ne u takuam, shkuam në kënd Lodrash me fëmijët, se nuk ja kam ndaluar asnjëherë fëmijët, do me thënë që i takonte, sa herë të deshte. Ullëm në kënd Lodrash, fëmijët luajtëm, ne biseduam, më tha që okej, po e pranoj, kështu erdhi jeta, ti do shkosh jetën tënde, dhe unë time, do ndihmoj fëmijët. Do me thënë, biseduam tamam, si dy njerëz normal, nuk... Pa të mas debat, asgjë. Çfarë e shtyu të nesër mend të bënte atë veprim, sepse ti atë e nje më mirë se kushdo tjetër? Nuk e ditën tjetër nuk u bë fare, fare i gjallë, do me thënë. U takuam anë ditën tjetër nuk u asë morin telefon, asë nuk takoj fëmijët, asgjë fare. Pastaj atë ditë nuk e di që pati direkt. Po, kur më morin, kur më merte në telefon që më kërcënon të në spital, më tha që e peta sa mirë ta bëra, tha dhe të dojgja vetë nga mezi e poshtë, tha që mos të martohesh me tha dhe mos kesh më lidhje me njeri. Jam pa fjalë, Melisa. Po, që edhe në ambjentet e spitalit, në atë gjendje që ti ke qënë dhe vazhdon të jesh. Po, pra, dhe vazhdojmë, do me thënë ajo gjëndje ma më dhënë të akoma më keqë, kur mërëse që se unë do me thënë kujtoja se do ishte penduar ose nuk e di. Nuk e shfaqi... I thash që e di që a ke bërë, i thash unë, si guzon më mërë në telefon, po tha e di që a kam bërë ta dhe shumë mirë ta bërë ata. E peq të bërë ata. Të gjitha këto telefonata, ke pasu mundësi t'i regjistrosh e dashur dhe t'ja dërgosh policis? Po, të gjitha ja të dërgosh policis. Dhe policia nuk ka bërë asgjë? Vinte, pa i meshte me numra të ndryshëm të njerëzve në rrugë dhe nuk mund të shenë që ta lokalizohenit. Po mirë, si ka mundësi që fotoja e ti është publike, njerëzit nuk e ka njohë në rrugë, i ka ndënë dhe telefonin? Më tha vetë. Unë kam erdhur shta 100 tërsta në spitali, sa po kam qëni maskuar si pritë, sa kam qëni maskuar si, do me të maskimet të ndryshme. E qartë. Po ti ke pas ta tjesta policëta dhe unë nuk kam erdhur shta, se do hyja brënda. Qfar do bënde në qovë se do hynë të brënda? Qfar të tha? Nuk e di, në telefonat në fundit, kur mori vetë më shavi, do me thënë sa ta shavi me fjallë të pista, policinë e shtetit, juve dhe gjithë familjen të shikoni të që do t'ju bëju njove. E qartë. Melisa, qëfar nuk ka funksionuar në martesën tuaj? Pri sa vitesh keni qënë ju të martuar? Qëfar nuk funksionuar? Ne kemi 10 vjetë, kishim 10 vjetë, do me thënë të martuar. Po? Nuk po them se ishte i keqë, se ishte, do me thënë, kur ishte mirë, i sjetëshëm, i dashur. Po? Dhe me mua, dhe me fëmijët, punonte, e gjitha do me thënë ishte konsumimi i drogës. Kur e ke mësuar ti që bledari konsumon të lëndë narkotike? Shiko, me ka mësuar që në fizim po tuaj, se po aje e linte, më kërkon të falje dhe e linte. E fillonin jetë nga zerua. Po. Prape bënte të njëti nga bim. E linte, e falja, fillonin nga zerua. Melisa, ku gjendai parat?
Si? Ku i gjen ai parat për të siguruar lëndën narkotike, se duan para, duan lek. Familja e burit, do me thënë, na kanë ndihmuar shumë, do me thënë. Që na hapnin punë tona, bizneset tona që të punojnë. Ata jetojnë në Amerikë, sipas të dhënave që kam? Po, jetojnë. Po? Unë me ata i kam ardhënjit shumë mirë. Ata janë shumë njerëz të mirë, na kanë ndihmuar shumë, nuk kanë lidhje fare, do me thënë, me Eltonin. Pra, çfarë qëndrimi kanë bajtur ato? Sipas Marcelit, vllai tuaj, njëra nga motrat, nuk ka qenë fort dakord. Jo, nuk kam probleme fare me ato, do me thënë. Po? E kam marrëdhënien shumë mirë, unë po? Kam respekt për ato dhe do kem gjithmonë respekt për ata, sepse më kam ndihmuar gjithmonë. E qartë. Kam pasur pranë gjithmonë. Tani shpirti jot në një farë mënyre është i paqët, të paktën për sa kohë që ai është brenda. Dhe mori fund arratisje e ti. Po, sepse unë do me thëmë nuk flia natë, në rria zgjuar se toja, o zotë, nga që jam në shpi private dhe toja më vindet kur do më vindet në dritare, të do me hezë në ingjëa, do hy nga dritarja, do më marë fëmijë ta. E qartë, pra plagët e mara, gjëndja në cilën ti ndodhesh, gjëndja emocionale për shkak se ai ishte ende i pandaluar dhe i arrestuar nga ana e policisë, të gjitha këto të ka bërë që edhe gjëndja jote emocionale të mos ishte shumë e mirë. Me gjitha të ti e një qytetare rezidente në Tiranë, apo jo? Me sa informacione kam nga nëna jote? Po. Ke kërkuar ndonjëherë ndihmë nga bashkia e Tiranës? Unë nuk jam marrë me, do me thëmë, nuk kam kërkuar, po këtë dua të them, do me thëmë, se 3 ditë dhe harojt gjithë shka. E vërtet. Unë dua, do me thëmë, të di, që do bëhet me mua, që do bëhet me gjithë këto vajza që përfundojnë këshu? Që do ndodhë me mua nga sot e nesër? Unë nuk mundem të punoj, unë kam 2 fëmijë të vegjër. Kur është ndihma këtu e shtetit? Këtë dua të di, kur është ndihma këtu? Që jo nëna të marrin rrugën të vetë vriten, të marrin rrugët të ikin jashtë shtetit, këtu duhet ndihma. Pra, ti kërkon të qëndrosh në Shqipëri, por me një ndihmë që të takon pikërisht nga shteti. Të qëndroj në Shqipëri, se është vendim, duhet të rritë fëmijët tim në vendin tim. Po puna është, ku është ndihma këtu? Ku ta nisë? Ku do ta nisëm? Unë kam sigurimet e pambyllura në Tiranë, sepse këshim një biznes toni në Tiranë, që na e këshina për familja e Eltonit. Po. Dhe shkoj çdo gjë keq që unë dam, dhe ngelën sigurimet pambyllura dhe anë emrin tim. E qartë. Dhe tani, kur unë do me thoni them që si do bëjmë këto sigurime, më thonë që mbylli dhe paguaj dhe mbylli, kupton? Tani unë nga ta filloj. E qartë. Qa të bëjmë më parë, vetë me 2 fëmijë? E qartë, në gjendjen që ti je, kërkon një ndihmë urgjente. Tu duhet ndihmë shtetit për vajzat shqiptare, jo me lafe, jo me çanta me lodra për fëmijë, nuk më duhen, as lapsa, as stilolapsa, më duhet që shteti të mbroj femrat shqiptare, vajzat që mos vetë vriten, mos ikin jashtë shtetit, mos marrin rrugën e keqe. Kjo është ajo që dua unë, nuk dua as të përmëndet njëri, as të shaj njëri, as gjithë tjetë, është tjeshtë, mua më intereson vetëm kjo, që ato bëhet për femrat shqiptare, kur janë në këtë gjendja. Do duja të dija, Melisa, ti e kishe parashikuar, sepse më thej që një ditë për para se të ndodhte, pra me 30 gusht, i e takuar dhe ke shkuar në park së bashko me Bledarin, dhe nuk ke parë as një shenjë të ti. Jo, ju sot shumë mirë. Pre sa ko është ishe larguar ti nga shtëpjeti? Ne jemi ndarë në nëntorë të vitit të kaluar. Nga nëntori deri në muaj ngusht nuk ishe pasur mundësi të depozitoje të pak të në kërkesën e divorcit në gjukat? Po, kam qëmë shumë nga shkuar emocionalisht. Mendoja dhe këtë të jam basë ndryshon dhe falë prapë. I dhe ko vetës të ndë, dhe shumë mirë ke bërë. Po mendoja për fëmijë, thash po t'jap njërë ko në basë e ndryshon. Po kërë e pashaj, do me thënë nuk po ndryshon të me.
Por që nuk doja të bëja një veprim të nxituar, pra thash të e shikoj, në qoftë se do e ndjej mungesën tonë dhe të fëmijëve dhe mbase ndryshon. E mban mend të dashur Melis kur ka qenë momenti i parë që ti e larguar nga shtëpia dhe si e priti ai lajmin e largimit tënd? Shiko, se këtu është bërë një ngatresi, se këtë vetëm unë e di dhe asë një tjetër. Po. Neve kemi, do me thëmë, kemi qënë bashkë në Tiranë, dhe më ka thënë, im shoq që do, ka marr një makinë me qira, më ka thënë, dhe do ikim në Korçë për disa ditë. Po. Okej, okay, tash unë ka qënë në shtunë e dilë dhe marr dhe fëmijët dhe vim në Korçë. Po. Kur vim në Korçë, unë nuk e di ashtë syën përse kështë e erdhur ai. Puna është se unë, sa po vi në Korçë, më marri në telefon që nga Tirana, po. Dhe marr vesh shumë gjëra. Po. Që a i kështë e marrë shumë borgje në lagje aty në punë, po. Që i konsumon të do me të ndrogë, po. Dhe më marrin të në telefon më tonë që kishin marrë tavolina, tenda, karige, gjithat lokalit pink, po. Sepse këj kishtë e marrë lekë që konsumon të drogë. Dhe aty do me të më ka i kurturi, do me të nuk për besoja, marrë një shoqen ti me në telefon dhe i them të lutem zbrit poshtë në lokali dhe hap kamrën, më trego, a i kam jashtë lokali këtë gjitha? Po. Zbrit ajo hap kamrën nuk ishte asgjë. U me thoni këshin marrë me vërtet. Dhe marrë në telefon këtë i them që, ore, ti ke marrë ka që borgje këtu dhe nëna i kanë shkatruar lokali. Jo së shë e vërtet, jo unë i ka marrë për punën, jo këshu po ashu. Ne se i tash të shikohë nuk munde me, ti ma prishe dhe këtë punë, i tash kjo ishë mundësja ime e fundit, i tash. Ma shkatrove dhe këtë punë, i tash, unë nuk munde me të pali, i tash, sepse ti nuk po ndryshoni, i tash. Ne dhe na kanë hapi, i tash, 100 punë dhe ti të gjitha po i shkatro. Po. Dhe aty unë, do me thënë, kam vendosur, i kam thënë që nuk bashkohë me ty. E qartë. Dhe kjo është edhe momenti i fundit që ti more që nga nëntori 2023 deri me 31 gusht të 2024 një vendim për tjetuar tek nëna jote në Korçë dhe kishe njësur punën për tja dalë vetë në banë. E kuptoj e dashur Melis, me gjitha të, a ke një thirrje drejt për drejt nga kjo studio? Për këtë ke një thirrje të fuqishme. Ti e the në rreshta edhe pak më parë, po të ta doja konkrete, për këtë e ke? Thirrjen unë kam vetëm për shtetin, për ne vajzat shqiptare. Të ndihmojmë vajzat shqiptare, jo të vetë vriten, jo të marrin rrugët jashtë shtetit, jo të marrin rrugë të keqe. Sepse në qoftë se mua më jep një ndihmë shteti, nuk kam se të bëj asnjë veprim të gabuar. Unë shpresoj që ti jesh mirë pranë një nëne heroine, pranë fëmijëve të tu e dashur, do rri më këmbësh, çdo gjë do harrohet, edhe pse rikuperimi do jeti nga dalt, qoftë nga ana emocionale, qoftë edhe nga ana fizike. Gjithsesi, derën e emisionit me zemër të hapur do ta kesh për herë të hapur, jo vetëm ti, por çdo grua dhe çdo vajzë që do kërkoj ndihmë. Shumë faleminderit. Faleminderit. Ndërkohë që të gjithë bisedën me zonjën Ana, por edhe me Melisën e ka dëgjuar avokati zotin Enar Bensina, përshëndetje avokat. Mirë se erdhe. Drita Çuni opinioniste, përshëndetje, mirë se erdhe. Çfarë ju bëri përshtypje avokat nga kjo intervistë? Zonjat vazhdojnë të qëndrojnë në lidhje për dëgjuar fjalën tënde. Në radhë parë shikojmë që kemi një bashkëshort të zonjës, është bashkëshort pronar, e konsideron bashkëshortin si pron. Dhe për këtë ka arritur në ekstrem duke kryer me tentativë për vrasje, duke ndjekur me benzinë, duke përdorur me fjalë mjetin shumë të dhunshme. Dhe kjo nga ana ligjore pastaj dihet se si përfundon. Kurse nga ana tjetër kemi një sistemin shqiptar që nuk është në gjendje të ndihmojë ose të jetë në krah të këtyre stresave të popullsisë që janë të dobta si nga ana financiare, si nga ana të tjera të mundshme që mund të vijë në ndihmë në një mënyrë të ndryshme. Pra, është diçka, është një situatë shumë e trishtë, e dhimbshme, sidomos për zonjën, për fëmijët, për familjen e saj, e cila po kalon një periudhë shumë shumë të vështirë. Duhet të kishte ndryhyr bashkia ose me fjalë shtetin në të kundër ku kishte të mundshme, që të kërkonte një mundësi, të kërkonte një mundësi zonjës me qëllim që të ndihmonte këtë periudhë, se dihet sepse sistemi
shëndetësor shqiptar ka problemet e tia. Qartë. Por duhet ndihmua duke ndërhyrë në këto mendje, sepse normalisht avokati është e pafalshme që policia e shtetit ka qenë shumë ngadalt në lidhje me arratisin e Bledar Trëndafili. Po, ndalojmë pak këtu. Ke policia dhe më pas shkojmë ke institucionet, se më duhet të lidhem më parë me institucionet dhe pastaj. Tani kemi një veprim që policia nuk e di, është çuditshme që ka kaluar pothuajse më shumë se një muaj. Më shumë se një muaj. Dhe ka arritur të ndaloj një person që mund të ndalohej, sepse nuk është sepse ka qenë në lidhje, ka telefonuar, ka qenë në lëvizje, ka qenë Tiranë, në Korçë. Në Sarandë unë besoj sepse ka folur me telefon, ndryshon telefonin, po sido që të ishte, dihet vendodhja e tij. Dhe dihet që kur ka qenë një person problematik, ndoshta ka qenë me duke qenë dhe ka qenë në vëzhgim të forcave të rendit, besoj sepse ka blerë, ka shitur, ka marrë me dorë. Shikoj, i është afruar viktimës disa herë në qendrën spitalore universitare. Ne jemi para në një institucion, në spital, kemi një person që është i dëmtuar dhe policia do të kishte rënë një patrull afër kësaj zonje që të qëndronte aty edhe sikur ta afroi ai ta. Po dhe guximi i këtij personi për ta telefonuar dhe për shenja pendimi. Guximi i tij mund të vijë nga shumë gjëra se do të ka edhe probleme psikologjike, psiqike, sepse normalisht droga bën problemet e saj. Ai nga kjo, duke patur që ky person ka probleme të me fjalën me ka përdorimin e narkotikeve. Ka probleme të tjera si dhunshëm, ka shumë gjëra të tjera. Në fjalë forcat e rendit do të kishin qëndruar pranë zonjës se do ishte në ndjekje do të kapur. Ne shikojmë që është pothuajse policia është ne jo ekzistence. Me fjalë edhe kjo është flem për të dëshiruar është me fjalë që në këtë rast duhet të jetë me fjalë këto të gjithë drejtuesit e forcave të zbatuese duhet të jenë ta kenë përparësi në lidhje me këto gjëra sepse tani shpëtoi aksidenti ndodhi me kështu po mund të ndodhte të vriste fëmijë, nënën e gjë tjera e tjera kështu edhe ose persona të tjerë që kishin ndihmë ose në personal të spitalit që ishte apo futej në spital, bënte një vrasje, mund të bënte edhe një Bini, intervista e Melisës, e nënës së Melisës, shkon për te asaj ndjenje që të gjithë që nuk e kemi në lëkurën tonë mund ta konceptojnë. Thirrja e tyre, intervista e tyre ditën e sotme në këtë studio shkon deri në palës, shkon deri në Kockë, avokat. Një familje që çudia më e madhe 3 ditë zgjatë, pa asnjë lloj ndihme, pavarësisht se Melisa gjendet në Korçë, rezidencën e ka në Tiranë, qytetare e Tiranës, por të gjitha këto bashki, të gjitha këto institucione, duhet ta kishin marrë në dorë fatin e Melisës, që mos kishim as nënën dhe as Melisën në një transmetim të tillë, ti kishim që ato të ishin entuziaste, të ishin të qeta pas arrestimit të agresorit të tyre. Po, do të ishte bërë patjetër, sepse vlen për dëshiruar kjo situatë. Neve kemi një kemi punonjës të publik, të fjalë të shërbimit publik, që kemi pothuajse sikur jemi një shtet me 20 milion banor dhe jo me 2 milion banor. Dhe me ndihma e vetme që këto zonja kanë marrë është shpenzime që bën. Por vaj, këto shpenzime që bën shteti shqiptar për shpenzime të ndryshme, nuk e di se pse harxhohet edhe nuk harxhohet në këtë drejtim. Këto shpenzime do të ishin bënë në drejtim e këtyre dhe këto institucione do të ishin pranë aty. E kanë detyrim ligjor, sepse ne ligjet i kopjojmë, i bëjmë të mira të rregullta, por nuk aktivizohemi në raste konkrete. Kjo familje është detyruar të largohet nga ambientet e qendrës spitalore universitare Nën Tereza. Për vetë faktin që nuk mund të përballon dhe dot një familje e gjitha prej 7 antarësh hotelin që qëndronte nëna, bashorti, dy fëmijët e tyre dhe dy fëmijët e Melisës, edhe vllai i Melisës. Duhet të qëndronin të gjithë në hotel, ta bënin me turne dhe t'i shërbenin Melisës. Kërcënimet që Melisa kishte marrë, e than vetë, që policia e shtetit e ka ditur që unë merja kërcënime vazhdimisht dhe ashtu ndodhi të nesërmen kur lanë spitalin, ka shkuar dhe roja shkoi i jep një informacion që ato kanë lënë ambientet e spitalit. E ka kuptuar këtë gjë Bledar Trëndafili dhe ka telefonuar me njerë nënën e Melisës. Të gjitha këto i analizojnë vetëm pas pak dhe do më duhet të bëj edhe lidhje të drejtë për drejta me dy bashkime, ato të Tiranës dhe me ato të Korçës, me njerë pas hapsirës së dytë publicitare.
Mbas hapësirës së dytë publicitare jemi në pjesën e tretë të këtij emisioni dhe të fundit. Do të mundohemi të lidhemi me Bashkinë e Korçës, por edhe me atë të Tiranës. Telefonojmë në këto momente fillimisht Bashkinë e Korçës dhe kryetarin e bashkisë, zotin Sotir Aqfilo. Me sa duket nga audio që sjell në këtë telefonat regjia në studio, jemi ndoshta përpara faktit që duhet të jetë zënë një tjetër telefonat ose po na e mbyll në këto çaste. Do tentojmë her pas here të lidhemi me Bashkinë dhe me zotin Filo. Sa herë kemi kërkuar ndihmën e Bashkisë së Korçës, se kemi pasur të gatshëm kryetarin, por edhe me ndihma konkrete kështu të jetë paktën edhe rasti i Melisa Trëndafilit. Kalon edhe një herë Zila drejt për drejt. Jo, me sa duket e mbyll, mund të ma kaloni regjia mua numrin dhe mund ta marr, ndërkohë që bëjmë një tjetër lidhje të drejtë për drejtë me Bashkinë e Tiranës në këto momente. Në qoftë se arrini të ma kaloni pak numrin e zotit Filo. Po. Atëherë jam me telefonatën tjetër, ju lutem, lidhemi me Bashkinë e Tiranës. Shpresoj të përgjigjet zoti Erjon Velie, kryetari i Bashkisë së Tiranës, për të kërkuar ndihmë të drejtë për drejtë nga kjo studio. Bëjmë tentativat tona. Edhe zoti Veliaj nuk po përgjigjet në këto momente. Të shikojmë nëse mund ta kryej dhe ta realizoj unë nga numri. Ta shpresojmë këtë gjë. Numri i zotit Sotir Aqfilo, shpresojmë. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Jam Evisa Meti, drejtuese e emisionit Me Zemër të Hapur. Flas me zotin Sotir Aqfilo, jemi në studio duke folur për rastin e Melisa Trëndafilit pas arrestimit të agresorit të saj, ngjarje shumë e rëndë ndodhur me 31 gusht, zoti kryetar. Kam nënën, zonjën Ana dhe Melisa, të cilat kërkojnë një ndihmë emergjente nga ana e bashkisë tuaj për çdo problem që ato kanë. Unë e di që në një farë mënyre ju i keni ofruar një lloj ndihme, por ato kanë nevoja të tjera të veçanta. Nuk e di si mund veprohet kryetar. Zonja duhet kontaktojnë me shërbimet sociale të bashkisë, në varësi të mundësive që bashkia ka, do të shihet edhe mënyrë apo niveli ndihmës që ne mund t'i ofrojmë. A mund të ketë ndonjë buxhet shtesë në lidhje me këto zonja, të paktën për Melisën, për gjitha nevojat që ato kanë? Sepse janë nevoja specifike, unë e di se çfarë mundësie mund të ketë bashkia juaj, se nuk është hera parë që bashkëpunojmë kryetar, por të paktën nevojat e veçanta që ato kanë. Po, këtë gjë po thoja që këto diskutojmë konkretisht me shërbimet sociale të bashkisë, në varësi të mundësive që na kemi, patjetër. Besoj edhe me mbikëqyrjen tënde personale, kam besim shumë tek ju, për shkak të edhe të bashkëpunimit tonë, të më parshëm. Pa tjetër ne për dispozicionin e kemi për të trajtuar të gjitha rastet, sidomos këtë rast që është rast specifik. Të falenderoj, zoti Filo, që ishe i gatshëm edhe një herë të bashkëpunoje me ne. Faleminderit, një ditë të mbarë të uroj. Ndërkohë që do doja të kisha Melisën ose Anën në këtë lidhje, përpara se të vazhdojmë edhe me një telefonat tjetër me kryetarin e Bashkisë Tiranës, zotin Erjon Veliaj. Atëherë, zonja Ana, më dëgjon? Po të dëgjoj. Për shkak edhe të impenjimeve që zoti Sotir Aqfilo kishte, ai tha që me kujdesin e tij të veçantë, por edhe me shërbimet sociale në Korçë, të gjitha nevojat specifike që do t'ju duhen, ndoshta rasti juaj është një rast ndryshe nga ndihmat që jep çdo bashki. Mund të shkoni? Të shpresojmë. Vetëm duhet pak impenjim, me dashurana, e di që i ke dorëzuar gjitha armët, arma e fundit do të ishim ne, e di, bëje një sforcë, të lutem, më mirë kupto për këtë gjë, mund të shkosh, të flasësh vetë me kryetarin, edhe me shërbimet sociale dhe të rendisësh çdo nevojë specifike që ti ke.
Pa tjetër. Edhe pse i kam rënditur, i kam rënditur Evis. E di, e dashur, e di. Gjithsesi, ndoshta media është jo më kot pushteti 4, ndoshta ky ndërmjetësim me ne dhe me bashkinë, nën kujdesim dhe të kryetarit bashkisë, mund të marrësh ato ndihmat specifike që ti do. Do mundohem të lidhem, ta shpresojmë dhe ta urojmë. Me zotin Veliaj, bëj një tjetër tentative dhe me kryetarin e bashkisë Tiranës. Nuk e di në çfarë njësi administrative në Tiranë është vajza juaj. Kote e fundit mori shpinë të Alidemi, po? Se me qira kuptohet, kurse biznesin e ka pas të lulishte 1 maj. E qartë, por jeton Alidem, po më thua. Po, jeton dhe, po. Ke lulishte 1 maj ku, se janë 2 lulishte 1 maj, një të ure tabakve dhe një... Përbalë ishte ekspozitës. Përbalë ekspozitës, po. Ja, po. Shpresojmë të telefonojmë edhe zotin Veliaj, të kemi fatë ndoshta ashtu si edhe me kryetarin bashkisë Korçës. Gjithsesi, një rast tjetër një gjashëm me vajzën tënde, nusja nga Librazhdi që të gjithë e dinë se çfarë ndodhi me të, është marrë përsipër nga Bashkia e Tiranës, personalisht nga zoti Erjon Veliaj, vajza jeton tashmë i qetë me familjen e saj, janë shkëputur nga vendi dhe nga gjithë paragjykimet e vendit ku ajo ishte dhe të ngjarjen që ndodhi. Po e tentoi zotin Veliaj ndërkohë që mund ta tentojnë edhe regjia për t'u lidhur drejt për së drejti me ne dhe për të folur për nevojat specifike që Melisa ka. Ajo është qytetare e Tiranës, jeton në zonën e Alidemit dhe biznesin e ka pasur diku përballë ish ekspozitës tek zona që quhet Lulishte 1 Maji. Ju lutem regjia mund ta telefononi zotin Velia, ta tentojmë avokat. Pa. Jemi përballë kësaj situate. Morim një premtim i cili nuk e dia do shkojë deri në fund, do edhe mbas emisionit do marrim se do të ishte bën përpara. Po. Kjo ndryhyrje sepse ndoshta nuk e di se zonjat kanë shkuar e kanë kërkuar këtë ndihmë. Kanë kërkuar në bashki, por patjetër, do ta gjejmë bërë më përpara këtë, sepse këto dihet, nuk kemi të bëjmë, këtu ka nevojë për ndërhyrje sa më të shpejta në lidhje me mjekimet të parë, me përshëndetje, sepse dihet ajo ka një ndjegje, ndjegja është një sëmundje që vazhdoi edhe për 1 vit, për 2 vjet, dhe do mjekime të vazhdueshme. Për këtë duhet ndërhyrja do të ishte bërë që në kohë sapo ka dalë nga spitali. Dhe në vazhdimësi do të bërë. Por megjithatë kjo është kërkuar dhe nuk është bërë, me fjalë këto do të kishin ndërhyrë më përpara. Megjithatë, meqëse bashkia Korçë, kryetari i bashkisë bën këtë premtim, me shëndetin e atij dhe ne falenderojmë dhe në emrin e zonjës për të me fjalë që ndërhyrën dhe ndihmon në këtë moment. Avokat, ne pam çfarë tha Melisa, kam të pam mbyllura sigurime shoqërore në emrin tim për shkak të një biznesi që u rrënua nga ana e agresorit të saj, ish bashortit dhunues edhe gjithçka tjetër. Po. Edhe në këtë rradhë të parë do të bëj një ndërhyrje nga ana ligjore që ta pezulloj, mos vazhdoj të bëj pagesa akoma, se ingjela do të bëj pezullimin e biznesit dhe jo bëhet normalisht bëhet ndrimjet e Albanisë e bën me një fjalë bën direkt vet. S'ka problem për pezullimin e saj. Kurse në këto, meqëse jemi këtu do të bësh një thirrje me fjalë shtetit shqiptar ose nga ana e tatimeve, zyrat tatimeve, që ti ndalojnë ose mos ti ndalojnë këto interesat ose mos pagimin e këtyre kontributeve nga momenti që ajo ka lënë biznesin. Kjo do të ishte një ndihmë që mund t'i bëhet ose dikush të ofrohet edhe bëj këto pagesa për sigurime shoqërore deri më tani sepse në rast se do të ketë pasoja nga kjo do të kërkojë një marrjen e një pensioni ose diçka të invaliditeti ose diçka tjetër i duhet që të jetë ka të qenë në punë e punësuar deri në momentin që ka ndodhur që ka ndodhur me fjalë aksidenti. A ka mundësi që shteti të marrë pra në mbrojtje edhe këto shpenzime tatime? Mundësitë janë të gjithme sepse sigurime shoqërore të cilat nuk janë varur. Normalisht ato janë nga sigurime shoqërore, por janë në zyra tatimore ajo që merret me këto, me fjalë në lidhje me tatimet. Ajo ndalon ose i fal ose heq interesat ose bën diçka, por bën ndërmjet nga shteti, kurse sigurime shoqërore janë diçka tjetër sepse ata mendojnë për të ardhmen, për të paguar ato. Çfarë rrezikohen nga ana ligjore Bledar Trëndafili? Besoj se do shkojmë në ekstrem do shkojë të paktën e dënimi marshi minimumi ka 25 vjet burg, sepse minimumi. Por mund shkojmë me burgim përjetshëm?
Por dhe mund besoj tek ajo, por të gjatë e ka. Varet tani nga rrethanat e si do vazhdoi gjykimi, sikur ka qenë sepse mund të dalim se që ka pas probleme me drogën e gjëra, ka mund të ketë rrethana lehtësuese. Po pse duhet të jenë lehtësira këto për një person? Jo, mund të jenë lehtësira. I cili me vedi të plotë për mos marrë relgas, mos marrë me fjalë burgim të përjetshëm, sepse s'ka ndodhur vrasja, por është tentativë për vrasje, duke ka qenë cilësore që bëhet kundra bashortit të një person të familjes, me fjalë nuk është lehtë si ajo, nuk mund të jemi ne ndaj vendosur nga gjykata që do vendosë si vendimin. Qartë. Ne bëjmë vetëm parashikimin, por qartë, edhe në lidhje me marrjen e një klienti të zonjës, sepse nuk ka asnjë lloj të ardhurë dhe e dim pa aftësinë e saj, ajo është e shtrirë. Në lidhje me zonjën, zonja mund të ketë veprime të tjera, por varet sa ka pasuria që ka bashkëshorti i saj. Po dhe sa shikoj unë, ka pëqen probleme me borxhe. E s'ka asgjë, kështu që barra i bia saj ose familjes së bashkëshortit, nëse familje bashkëshorte ta ndihmojnë për këto kushte, se ata janë nipet natyrë. Do të më duhet ta kaloj fjalën tek opinionistja jon, tek zonja Drita Çunin, për të bërë një përmbledhje emocionale të rrëfimit të Melisës, të cilën e falenderoj me shumë mundim, të paktën kanë pranë nënën dhe e dëshironte ta jepte këtë intervistë sepse i është marrë dhe i është vjedhur edhe pa kohë më parë një pjesë e vogël të asaj çfarë përkalonte në ditët e para në fakt të tragjedisë së saj të djegjes me benzinë. Do ta doja nga ana juaj si gruaja gruan, por dhe si ekspert ekonomie që ti je, jo vetëm si opinionist e emisionit Në Zemër të Hapur. Çfarë mund të bëjmë në lidhje me tatimet dhe me sigurimet shoqërore, por vetëm pas pak, menjëherë pas asaj që do të thuash nga ana emocionale. Për sa i përket çështjes, është një çështje shumë delikate, edhe pse unë i dua fort gratë dhe insistoj shumë në të drejtat e tyre. Unë gjithmonë e kam vënë theksin në uljen e tonit në biseda, sidomos në konflikte që kanë në mes fëmijë, pasi pasojat nuk janë vetëm tek çifti, por janë dhe tek fëmijët. Pra që e përjetojnë në mënyrë dramatike, shumë herë më rëndë se sa dy partnerët. Dhe për sa i përket meshkujve, në disa raste meshkujt nuk e kalojnë fazën adoleshencës. Ata mbesin tek ajo fazë dhe nuk pranojnë të rritën dhe bën një jetë aventuriere, kërkojnë të ardhurat të rastit, nuk din të ndërtojnë të ardhurat e tyre financiare për të mbajtur familjen, për qenë përgjegjshëm për fëmijët, për bashkëshorten, dhe kjo i penalizon më tej në veprime që bëjnë meshkut në të tilla raste për të ulur zhvillimin e partnerës së tyre, pra e bashkëjetuses. Dhe në këtë mënyrë e frenojnë, pra siç ka bërë në këtë rast, e frenojnë, e heqin nga shkolla ose heqin nga puna, në disa raste nuk pranojnë shoqërimin e tyre as me vajza, as me djem, në mënyrë që të kenë një si barazi, pra të ndihen barabart me partneren e tyre. Ka disa raste kur njerëzit vërtet që nuk kanë mundësi të zhvillohen, por në këtë rast, përderisa personi në fjalë i kishte prindërit jashtëtetit në Amerikë dhe ndihmoni nga ana financiare për të hapur biznese, për të ndërtuar, kjo është një mos dëshirë për të zhvilluar, për të kapërcyer këtë fazën e adoleshencës, dhe sigurisht që është një problem që do ta vuajë vetë personin që është mbas hekurave. Në fakt, siç edhe e ceka pak pjesën e fëmijëve, unë sigurisht që do mbroj me gjitha forcat e mia të drejtat dhe rëndësinë që ka gruaja në familje si shtylla kryesore e familjes, por marrëdhënia që ka burri me gruan nuk duhet të jetë sipas divorcit e njëjta marrëdhënie që ka prindi me fëmijën. Pra, duhet të jetë një marrëdhënie normale e fëmijës me babane e tyre dhe e fëmijës me nënën e tyre. Pra, mos të ketë ndikim, mos ta bëjmë për inat që unë nuk e dua bashkëshortin dhe fëmijët do të detyrohen të mos ta duan, apo anasjetas, unë nuk e dua bashkëshortin. Pra, inatet e dy ish partnerve? I kalojnë dhe përdorin fëmijët për të mbyllur inatet e tyre në çift.
Megjithatë, ne nuk e dimë se çfarë ka ndodhur, se me datën 30 gusht janë takuar dhe kanë shkuar në Lulishte, kanë qenë shumë i qetë, kanë paraqitur kërkesat e tyre të paktën Melisa dhe ai ka pranuar. Të nesërmë nuk e, domethënë Melisa e ka ftuar përpara se ai të hidhte benzinën në trup dhe ka qenë paramenduar sepse e ka pasur shishën e benzinës me vete. Ja ka shprehur edhe më pas që un kam dashur të dieg në pjesën e poshtme të trupit. Personi në fjalë ka një lëkundje emocionale të shpesht, që është problem për shoqërinë. Është shumë problem për me për detaje që po ti kishte ditur Melisa më përpara nga nëntori 2023 dhe deri me datën 30 gusht 2024, besoj se edhe ajo qartësisht do kishte marr masat e saj. Më kupton? Por ai nuk ka shfaqur asnjë lloj dyshimi në lidhje me këtë gjë dhe ai nuk ka shfaqur as pendesë përpara pas 31 gushtit. Po, në fakt, në këtë rast, veç djali duhet kishe kërkuar ndihmën e psikiatrëve për këtë lëkundje të kaq të shpejt të emocioneve të tyre, dhe mund të ishin gjendur dhe ndoshta kjo do të parandalohej. Ndërsa për sa i përket biznesit, të cilët e kishin të përbashkët, nuk e di nëse Melisa ka pasur një rol në biznesin e tyre, apo thjesht ka qenë bashkëshorte që rrinte në shtëpi. Pra, ka pasur një rol menaxhimi ose shërbimi të konkret në biznesin që kanë hapur. Atëherë, zonja Ana, çfarë roli ka pasur Bledari? Po, po. Elis, mund të flas të lutem? Po. Licenca ishte në emrin e Melisës dhe Melisa punonte nga pika e xhelit deri në natën, mbajë edhe fëmijët në Lulishte gjithë ditën dhe gjithë natën. Dhe menaxhonte, puna ishte se ai bënte pjesën tjetër, shërinte deri në dy të natës aty dhe shkatronte çdo gjë që ishte vilur gjatë ditës. Pra Melisa në këtë rast është bashk pronare e këtyre bizneseve. Ajo punon. Po, se ishte diçka në emrin e Melisës. Kështu që në këtë rast si bashkëpronare duhet të marrë ama Melisa ka qenë një viktimë e një dhune të vazhdueshme ekonomike, emocionale që zotria i bënte, ëh, sepse çfarë bënte Melisa, sapo e tha nëna e saj, gjatë ditës ai vinte dhe i shkatronte gjatë natës. Po, dhe të shkonte Melisa në mëngjes ishte minus. Shkonte për të marrë në minus, thotë, dhe asnjëherë nuk e ngrinte dot kokën për shkak të marrë lekët e ditës si merrte dhe i shpenzonte për drogë natën. Ajo pikërisht e kuptoj. Në fakt, ajo çfarë unë do t'i sugjeroja Melisës është që të rishikojë një herë vitet që ajo ka lënë në mes. Pra të kap aty ku e ka lënë, të rimëkëmbët me ato gjëra që ka lënë në mes për hir të Bledarit, pra për hir të kësaj dashurisë së madhe që kishte për bashkëshortin. Pra të shikoj deri ku e ka lënë vitet e studimit për juridik, me sa e kuptova, ti çoj ato deri në fund. Melisa, me sa shoh, është një vajzë me vullnet të madh për të punuar dhe për të menaxhuar, përderisa arrin mbi 20 orë në këmbë në krye të biznesit dhe nëse ai biznes është hapur me kontributet e të dyve, sigurisht që të drejtat i kalojnë në të paktën 50% i kalojnë Melisës, pra të ardhurat duhet të jenë për Melisën dhe për fëmijët. Gjithsesi, të gjitha borxhet që ajo ka, të paktën nga ana ekonomike, e prekim me pak edhe këtë. Për sa i përket tatimeve, pra hapjes së nipti që dhe avokati sigurimet shoqërore gjithçka tjetër që ajo ka borxh në shtet. Për momentin, meqense ajo është nuk i ka aftësitë e duhura fizike, ndoshta psikologjike për të punuar, të bëjë një pezullim të përkohshëm të aktiviteteve që kanë në mënyrë që sigurimet mos... Nuk kanë më aktivitete, do me thënë aktivitetet janë mbyllur. Janë të mbyllur. Sepse i mori dikush që i kishin borë, që kupton, ja u morën lokalin. Po nga ana juridike ato figurojnë me niptin që është hapur. Nuk nga mund të... Po figurojnë, po aty ka ngelur problemi. Se edhe bashkia në Korçë, të ofrojnë një ndihmë, një bonus. Pra duhet kemi një negociatë dhe me personin që i ka marrë. Pikërisht, po. Jo, ai ka më fal. Po. Jo, ai s'ka më biznes. Bashkia në Korçë të ofron një bonus dhe thot që unë t'i jap një bonus për shtëpinë, për qiranë të ndihmoj, po ti duhet të mbyllësh licencën më përpara dhe të fitosh bonusin. Domethënë nuk në momentet që jemi ne si mund të mbyllim një licencë
dhe pastaj të fitojmë të bonusin e bashkisë. Pastaj kemi të bëjmë edhe me një konflikt që duan ta bëjnë me vegjësi. Sa është vlera që ata kanë në borxh? Nuk mund ta bllokojnë në biznesin. Është një konflikt midis ligjeve aty. Ligje pse çka kërkon? Jo, çka kërkon bashkia? Po 10000 euro. Jo, për ta shpjeguar. Po ja që e morën. Sepse bashkia kërkon diçka, do të jesh pa biznes që u ndihmoj. Atër, blokimi i bizneseve është jashtë liqëm, nga persona që e kanë bërë. Jo, nuk e kanë lidhjen atje. Gjithsesi, borxhet e Bledarit ka bërë që personi në fjalë t'i marri biznesin. Çështja është se si mund të shkojmë në gjykatën administrative, avokat ose edhe në gjykatën që varet nga zyra juaj. Është problemi sepse ne po diskutojmë disa gjëra që janë në kundërshtim, nuk është në atë që po thotë zonja. Problemi zonja po thotë këtë gjë, domethënë unë shkoj për të marrë ndihmë nga bashkia dhe bashkia nuk mund t'i japë ndihmë mua. Më quajnë që jam e punësuar. Po pra, penalizohet për shkak të biznesit. Nuk e qenë e punësuar, do të mbyll biznesin. Po ta mbyll biznesin, nuk e mbyll dot sepse kam taksat për të paguar. Kurse pjesa tjetër është diçka tjetër. Pra, si mund ta rregullojmë këtë? Me mobiljet që ka patur në biznes, karrike e gjëra të tjera që ka patur biznesi si pronë që përdorte për shfrytëzim, të marrim nëse ka qenë bar, kafetierën e tjera që ka patur di bën ekspresit, ato ja kanë marrë të tjerë sepse ka patur borxhe burri. Këtu janë marrëdhënie mbi disa. Atë mund ta kenë marrë disa vetë, jo vetëm njëri, disa. Se nuk dalim dot ditën e sotme dhe jam drejt fundit. Zonja Ana, duke qenë se ta kam premtuar, ja premtova edhe Melisës që me historinë tuaj ne do t'i shkojmë deri në nevojën e fundit që ju do keni. Edhe sikur të më duhet që çdo ditë ju kem në transmetim të drejtë për drejtë të dyjave. Atëherë, personi që ka marrë biznesin e Melisës do kontaktohet nga redaksia e emisionit me zemër të hapur, do shikojmë se çfarë do bëjmë me këtë person. Ju do shkoni në bashkë. Nuk është një person e vit, nuk është. Jan disa, s'ka problem. Do t'i marr një nga një. Këtu jam unë, do t'i marr një nga një, ju premtoj. Atëherë, Ana, do flas edhe me bashkinë e Tiranës, me bashkinë e Korçës, do shkoni dhe do shikojmë se si do vijoj puna tek bashkia e Korçës dhe ndihmat paraprake që ju doni, sepse ndihma e bonusit të qeras e gjithçka e tjetër shkon në varësi edhe të biznesit. Ta premtoj këtë gjë, Ana, por dua edhe ndihmën tuaj, më vinë në dispozicion çdo kontakt apo emër të biznesit Melisës në Tiranë. Do shkojmë ndoshta edhe me kamerat tona nëse nuk do pranojnë të lidhen me ne. Unë të falenderoj e dashur që të kisha në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Shapi i parë që kemi hedhur, nuk do të lë rrugës, ta kam dhënë dorën dhe ta kam dhënë fjalën, do të jemi bashkë ndoshta edhe çdo ditë. Mirë? Të falenderoj. Faleminderit, ma përqafoj Melisën edhe fëmijët, të përshëndes e dashur, forca dhe kurajo. Kemi nevojë për gratë të tilla. Faleminderit avokat, faleminderit edhe opinionistes, faleminderit dhe gjithë atyre që na kanë ndjekur drejt për së drejti ditën e sotme. Bashkë takohemi në ditët në vijim. Mos harroni të na shkruani në rrjetet tona sociale, në Facebook dhe në Instagram, na gjeni emisionin me zemër të hapur, aty jepni komente në lidhje me temën e ditës, por njëkohësisht mund të bëni edhe denoncimet tuaja për të bërë pjesë e kësaj studioje. Ky është faqja jonë zyrtare. Duke shkuar në Facebook mund të shkoni automatikisht edhe në Instagram. Të gjitha mënyrat e kontaktit i keni: WhatsApp, Viber, Messenger, një numër celulari dhe atë fiks. Të gjithë ju që nuk jeni përdoruesi rrjeteve sociale mund vini fizikisht pranë zyrave tona, ndodhemi lagja Alidemi, ish uzina autotraktorëve në zonën e Shkozës pranë banesave sociale. Ndërkohë emisionin e plot do ta gjeni pas pak të hedhur në kanalin ton zyrtar në YouTube. Ky është faqja jonë zyrtare. Klikoni tek emisioni ditës por dhe tek emisionet tona ndër vite. Bashkë ndajemi këtu, të nderuar miq, për të ritakuar në ditët në vijim. Deri atëherë, miru takofshim.